raste që farë ka ndodhur, e pas sezoni afitore është e zënë, sigurisht do të flasë vëllau i saj. I themi mirëmëngjes Fatosit. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje zotri Gejtësi. Ndoshta jeni pak sa të traumatizuar e gjithë ju si familjar rreth gjarjes cila tashmë ka raportuar mediat edhe ju e keni bërë vetë ditur përmes rrjeteve sociale ku i keni bërë thirrje edhe institucioneve edhe mediave. Mirëpo, çfarë po ndodh momentalisht realisht po me edhe një deklaratë që është dhënë për gjitha mediat nga nëna e voglushit? Po. Atëherë, nëse më lejoni me fillu me tregu informacionet cilat i kam i posedoj, dhe më thonë nga motra ime. Motra e ka regjistru djalin këtë qerdhe para disa muajsh, është qerdhe shtetërore, thirrë gëzimi ynë për Kosovë. Lisja është djali motrës, është një pjami preferuar, edhe kam një lidhje shumë, shumë të fort me ta. Rosti ka ndodhë të premten, lisi ka qenë një fëmi shumë i edukuar, një fëmi shumë i urt, një fëmi shumë i dashur, edhe shumë i socializum. Motra në momentin që e ka parë që ka shenja në trup, ka insistu me një herë, lisi është pothuaj se 4 vjeqar dhe mundet me të regu këtë që ka ndodhë. Edhe ka pëtë motra që ka ndodhë, ka thonë më ka në rejmë suset, pastaj ka pas angë dhe të mëdhoja, ka qo gjithë titën, gjithë natën, pasaj ka humbë edhe, ka urinu të më thonë në roba, ka qeni pavedeshëm, ka pësu traumat thela, angthet mdoja, edhe për këtë arsye, motra ka insistu që shtëpremten me këthy kamerat, mirë po nuk kanë leju t'ja këthejnë kamerat, pa pos ndonje leje nga policia. Pastaj motra ka kërku lejen nga policia dhe dje ka insistu dhe i ka marrë këto video që i kam shpërndarë në rrjetet sociale dhe tash është bërë virale edhe më kanë shkujt edhe shumë prender tjerë, kanë të regu që edhe fëmijët e tyre kanë pasur trauma të tilla, kanë pasur ngjarje të tilla, kanë video të tilla, ashtu sikur se i kanë ndodhur dhe lisit. Edhe, me thonë drejten, më duket e papesushme, deri në momentin kur e kam po që farë gjendja është një PM, edhe e kam... Cilët i dërgojnë në diku tjetër, fëmijët? Ju, njëtën qerdhe, atyre gëzimi ynë, edhe njëtën qerdhe, më kanë qu shumë numra në Facebook, ka ndodhë njëtë me vajzën time, me djalin tim, e tjere tjere. Edhe motra ka thonë pse djali është i traumatizuar, që shtreguar më herët, lisi u rrit me një dashuri për prindrit, për qyshrit, për dajet, gjithmonë është i afërt me gjithë secilin, është një fëmijë shumë i qetë, shumë i urtë, mirëpo ka ndryshuar absolutisht 100% për shkak të ndodhisë që ka ndodhur tani. Po, zotri Gecit, nga tregoni edhe pak, keni pas kontakte me këto mësusët, me këto që ju dyshohet në fakt që e ka në ra një pintuj? Apo, si është duke rjedh gjithë në gjarja? Okej, në faktu nuk këm pas as njëherë kontakte me këto, vetë mësusët nuk qëmë këto mosra, murtra i një, sepse djallë një ka dorëzu gjithë të djetë, aja një ma mirë, aja një kuzhinirën cilin e ka po në kamerë, aja një mësimdhonësat, piquaj mësimdhonësat ose edukatorën këtë rast, dherë në momentin sa të arrestohen, e sa i përket procedurave, policia e në vend gjarë e sësat, kënë gjarë dhe më thonë u bështë u bëhe modhe, kënë të dhi u bëhe lajmë këta, edhe policia po vazhdojnë punën e tyre, shpresoj tjetë rasti fundit që ndodhë, edhe shpresoj që mos të ndodhë asniherë, askojt, si të mos ne që jemë prender, është e dhëmëshme, është se ditë. Si rodhim pas në gjanja, pasi që monet lejen, treguat polici, shikuat kamenat, pat atës dhe qëfar është publikuan, si rodhim pas e gjithë gjanja? Se di, motra ka shku të premten, më njëherë
si e ka po djali në gjendje, si e ka po shenjat, si e ka po traumën që e ka djali. Me njerë ka shku, i ka kërku incizimet, ata nuk ja kanë leju, nuk ja kanë jep. Dere, dhe më thonë, dere tje, në gjara kanë dohë me 15 shtator, mirë po tje e mutra i ka marrë incizimet me lejen e policisë, sepse nuk kanë leju. Dere për seres nuk ja kanë leju, mi pa. Momentin që e kina... Në fakt, thash ma heret, lidhe e me lisin o shumë, shumë e fort, e kanë ditë mutrat edhe vlezret, për nuk më kanë tregu, në mbrome ku më marrë vesh, vunë, edhe mbrome në herë ku më publiku. Reagimet e tyre, besaj që sot ato duen e kanë po këtë rast, edhe sot kur ato fillojnë vetëm arrestimet e tyre, para drejtësis, reagimet e tyre mundën tjetë ma qarta qështë sot. Nuk e di që shkanë qejtë në maherët, ato, si që thash maherët janë mostrë, ato janë pandjenja, ato vetëm edukatore nuk munden më qujtë. Gjithë shka tjetër vetëm edukatore asë njëherë. Gjithë se policia po qëndra në vendin e nxani, sa tje koshtë edhe ekipa e televizioni shtatë, të shohin nëse do ketë arestime, ose për shohin dhe pan faktikisht edhe në bazë të raportimet që atje, apo qëndrojnë edhe zyrtar nga Ministria e Arsimit. Aba duke ditë për shumë që ka ndodhë këtë rast me 15-in, gjatë ditës të djeshme ka qenë ditë shkolle, a ka punu, a jeni në djeni që a ka punu kopsht të dje? Apo veç në kur është bëllojnë me publik? Nduke djeshme nduke të ka punu, po gjallë nuk është gjendje të më thonë, nuk unë është asë me thonë dhe shkun qërë dhe me një arqanë për tërë, ku se tash ma e ta e ka angë të në gjëmë. Jeni marrë me pjesën shëndetësore, ndoshta dhe përshka këtë shqetësimit madhë që keni pas, keni filluar trajtimin e vogëlushit, ndoshta tek persona adekuat, sa i përket trauma që a i ka pësuan? Pa tjetër se ne do të fillojmë procedurat me psikolog, me gjona tila që lisit ndihet i hareshëm, i dashur, normalizohet gjendja tina, gjitha procedurat do t'i vazhdojmë. Ta shëtutje, për momentin vetëm i jep motra ledhatime, i qëndrën gjithu në ofër, nuk mundet më shku në punë. Motra është më simdhance, dhe më thonë, që 7 vite. Edhe po qëndrën ofër nipit, edhe kjo është për momentin, mirë po do të me vazhdu procedura tjera, të psikologu, të rëndësishme njërë është arrestimi motra tila, shpresoj që tjetë rosti fundit i një pitem, ka mujtë me ndodhë edhe ma keqë. Ka mujtë me përfundu me fatalitet. Mirë po, ka përfundu që shka përfundu, edhe shpresaj që rostet tila mos ndodhën asë një printin në botë. Shpresoj me dhe ne. Zotri Gjeci, gjithashtu ka pas edhe reagimet të shumë ta, si do ma sot nga oret e hershmet më gjesit e prej që, ose edhe mbrëm kur ju vete keni publiku këtë rast, shoshnia jonë, do më thonë shoshni civile që kanë reagu kondër këtyre mësueseve të dyshuara, si ndjeheni kur keni të pak të ndoshta një përkraje në këtë rast të themit të dhimshëm, të tmerrshëm. Njëm njerë zakonisht mirë, falim dhe regjës se cilin për tyre që e kanë shpërënda, janë solidarizu me një njërët tjilë. Edhe ka që se di që a me thonë, për popull, popull është gjithëmonë, ju kujtuhet rasti në pej që ka ndodhë, gjithë kemi solidarizu, gjithë kemi shpërënda, gjithë kemi përkra të moshuaren, të moshuara dhe thmija, nuk ka të rejta së kosh të prejkë. Falemderit shumë, zotri Gjeci, për rëfimin e pashtu dhe për kohën duaj, për shpresojmë që e gjithë situatat normalizohet edhe vogëlushit kthehet në gjendjen e ditë më bashme. Falemderit dhe për juve. Shpresojmë që ta kaloni sa më lehtë këtë kohë dhe gjithë këtë situatë. Falemderit shumë për gjitha detajet, e ndërkohë për një të ngjarje, mos të harroni të tregojmë që ekipi i televizionit 7 po qëndron atje, për shohim nëse do ketë arrestime edhe çfarë do ndodhë.